Unë gjithë i ditës, edhe su i doli i ku nga tempulli dhe nëzësit e ti e pranë që ti tregojnë dërtesët e tempullit, po i i tha atyre, a nuk ishi i gjithë to me të vërtet po i them juve se nuk do të mbetet gurë mbi gurë që të mos rëzohet. Dhe ndërsa ishte duke ndenjur mbi malin e ullive, nëzësit ju afruan më njanë duke thënë, tuajna, kur të të bëjnë këto dhe cila është shënja e ardhjës tënde dhe mbarimit të jetës? Dhe su ju përgjivë tha atyre shikoni se mos ju gënjej do një sepse shumë veta do të vinë në emrin tim, duke thënë, un jam Krishti, dhe do të gënjejnë shumë veta. Do të gjoni luftra e zera luftrash. Shikoni, mosu turbulloni, sepse të gjitha këto duhet të bëhen. Por fundi ende nuk është, sepse do të ngrihet kom kundër komi dhe mbretëri kundër mbretërie, do të ketë zira e murtaja dhe tërmete në vende të ndryshme. Por gjitha këto janë fillimi i dhimbjeve. Atëherë do t'ju dorëzojnë juve për shtrëngim dhe do t'ju vrasin, dhe do t'ju kenë muri gjithkombe për emrin tim edhe atere do të skandalizohen shumë veta dhe do të rathohen njëri tjetrin dhe do t'i kenë mëri njëri tjetrit dhe shumë profetë të rem do të ngrinë dhe do të gjenjen shumë veta dhe pasi të shumohet mojët pa liqë shmëria, dashuria e të shumë do të ftohet, po kush do dëroj në fund, ky do të shpëtoj. Komenti unë gjithit, të nderuar mishtë unë gjithit, sot letëzojmë nga unë gjithit si pas Mateo, kapitullin 24, vargun 1 dhe në vargun 13. Në vargu një letëzojmë edhe isu i do li iku nga tempull dhe në tijer, dhe nëzën të i edhe pranë që ti të regojnë e tempullit. Pra, Zotë Jezu Krisht u largua nga tempulli në dim që atën nuk e pritër mirë në tempull dhe kjo lëvizje e ti nga kujtonë atë që farë në thuet të profeti Jezekiel në kapitullin një vargu një së tre. Lavdi e Zotit u ngrit nga mesi i qytetit dhe u ndalë mi malin që ishte në lindje të qytetit. Dhe Zotit Krisht që ndroj në malin e ullimve për tempullit dhe atje në zënësit e ti erdhen pranë që i të regojnë dërtesat e tempullin. Tempullin atë koj kishtë një shkërqim të veçanë, sepse ishte i restauruar nga Herod Antipa, a i e kishtë bërë këto jo se ishte një besimtar, por a i kishtë bërë për të fituar, për të mashtruar Izraelin ose Izraelitët, që ta pranon atë si një mbret pavarësisht se ai ishte i palishëm, sepse nuk vinte nga fisi mbretëror i Judës, nga do të vinte edhe Mesia. Dhe shikojnë që apostujt ishin lidhur me gjërat e kësaj bote ose më mirë me themi me mendimin judaik në lidhje me Mesian, që Mesia do vinte thjesht për të restauruar mbretërinë e Izraelit për të bërë një superfuqi në gjithë botën dhe Izraeli do bëhet kryeqyteti i botës bashkë me tempullin. Por Isu thot të tjera gjëra. Dhe në vargun 2 lexojmë, po Isu i tha atyre, a nuk kishini gjitha këto, Me të vërtetë po i them juve se nuk do të mbetet gur mbi gur që të mos rrezohet. Zoti Jezu Krisht bëjë një profetësi e cila u realizua në vitet 17 mas Krishtit, pra a i tempull që ishte në qëndra shpirtrore e Izraelit, në gjithë ndryqimin e ti, a nuk do të vononte dhe do të shkatroj. Sepse me që Izraelitet e refuzuan Mesian, atere hiri u largua edhe nga tempulli, edhe nga Jeruzalemi, edhe nga Izraeli. Kështu që këj popull do në shkoj. Zotë i priti për shumë vite, për gati 30 sa vjet, Izraelitët që të pendoshin, por ata jo vetëm që nuk u penduan, por ata përndoqen edhe kishën apostolike. Atere erdi në dëshkimi i merituar për Izraelin dhe qytetin e Jeruzalemit. Në dim se perandorit Titus, ose nipi i perandorit, shkojë për të pushtuar Jeruzalemin, e rëthojë dhe pastojë bë një masakër e madhe për të gjithë popullin që ishte aty. Titus deshte të ashpoton të tempullin, por ushtarët i vunë zjarin, ushtarët romak. Dhe ndolli që ari me cini ishin veshur muret e brëshmet të tempullit u fut në përgurë. Kështu që ushtarët për të marrë arin u detyruan të lëviznin gurët dhe kështu u realizua pra profetësia që tha Zoti, nga ky vend nuk do mbetet gur mbi gur që të mos rrëzohet. Dhe në vargun 3 lexojmë dhe ndërsa ishte duke ndenjur mbi malin e ullivën, zënësit u ofruan mënjan duke thënë: Thuaj në kur do të bëjnë këto dhe cila është shënja e ardhjes tënde dhe mbarimit të jetës. Mali i ishte përballë me tempullin ose me qytetin e Jeruzalemit dhe aty Zoti Krisht qëndronte her pas here për të kaluar natën me nxënësit e tij sepse si shtam Jeruzalemi nuk e priti atë si Mesian. Por nxënësit përfituan nga ky moment dhe i bën këto tre pyetje. Kur do ndodhin këto gjëra, pra kur do të shkatërrohet tempulli, cila do të jetë shenja e ardhjes tënde, pra ardhjes të dytë të Mesias dhe vendosën në bërëtërisë të ti, dhe cila do të jetë shënja e mbarimit të jetës ose e mbarimit të botës. Në vargun 4, lecëzojmë edhe su ju përgjithë atyre shikoni se mos ju gënje ju ndo një, sepse shumë veta do të vinë në emërëntim duke thënë, unë janë krishti dhe do të gënje shumë veta. Në pamit par duke të si kur Krishti i shmanget përgjigjes, por a i nuk kep një përgjigje shteruse si asaj që kërkonin apostët, sepse nuk ishte në interesin e tyre të dinin korat dhe motet dhe data që kishte përcaktuar Perëndia atë për ardhin e dytë të Isu Krishtit. Zoti Krisht i jep disa paralajmërime që apostujt, por më vonë dhe gjithë krishterët duhet i kishin në kujdes. Dhe ai thotë, shikoni se mos ju gënjej ju ndonjë, sepse shumë veta do të vinë e mëntim, the, në emrin tim duke thënë unë jam Krishti do të gënjej shumë veta. Ai paralajmëron se do vinë mbas shumë që do paraqiten si Krishti, si shpëtimtar, si Mesia. Këta ka në ardhur që nga koha apostolike dhe dherim sot dhe dherim në fund do të shfaqen me të rem, krishtër të rem, që do të të shpëtimtar të rem. Dhe Zotit thot mos u gënjeni, sëpse nuk duhet pranojmë se shpëtimi vjen nga njerëzit. Shpëtimi vjen nga Isu Krishti, i biri përëndis dhe biri i njeriut. Shpesh e njerëzit gënjen nga të tilë që shfaqen si shpëtimtar, si në aspektin fetar, politik, ekonomik, ushtarak, por neve do dim se shpëtimi, si që thashë, vjen nga Zotë Jezu Krisht. Dhe asnjëherë këta njerëz nuk do ti besojmë 100% ose aq më tepër të vëmë gjithë shpresat tek ata. Edhe në këtë situatë që ndodhet sot njerëzimi në këtë pandemi, duhet bëjmë kujdes që ne nuk do t'i vëmë shpresat thjesht në zgjidhjet njerëzore ose në ata njerëz që paraqiten si shpëtimtarë të njerëzimit. Jo, shpëtimi vjen nga Zoti Jezu Krisht. Në çdo rreth të vështirë që mund kalojë njerëzimi, aq më tepër kur flasim për shpëtimin e përjetshëm. Sepse Zoti thotë do të gënjen shumë veta. Fatke si shumë veta gënjen, por ne, si të kështerë orthodoks, duhet që ndrojmë në fjallet që tha Zoti, që mos u gënjeni. Dhe në vargun 6 lexojmë dhe do të gjoni luftra e zera luftra. Shikoni mos u turbulloni sepse gjitha këto do të bëhen por fundi nuk është. Pra, vazhdon dhe në vargun 7 dhe na thotë sepse do të ngrihet kom kundër kombi, mbretëri kundër mbretërie dhe do të ketë zira e murtaje dhe tërmete në vende të ndryshme. Në këto vargje na thuhet për disa shenja shënja apokaliptike, botrore, të cilat apostut, por dhe gjithë të kështet në shdo kohë dhe në fund kohës, do t'i shikojnë. A i nga fletë për konflikte ushtarake në dërmjet të kombeve, popujve, mbretërive. Po ashtu nga fletë edhe për probleme ekonomike, sociale, që janë në zira e bukës. Ose nga fletë për sëmundje, për mortaja, nga fletë për fatkesi natyrore, tërmete, në vëndet të ndryshme. Të gjitha këto, duke filluar që nga koha apostolike dhe deri më sot kanë ndodhur. Por duhet dini se shenjat që paraqet Zoti Krisht kanë një karakter spiral. Pra, ato kanë ndodhur, do të ndodhin dhe në fund ato do të intensifikohen në kulmin e tyre. Prandaj, duke parë këto shenja sidomos dhe sot që janë më të intensifikuara, por janë më të dukshme, më të prekshme dhe janë globale. Patjetër që neve duhet të kuptojmë se po ia afrohemi orës së fundit, pra, a mbarimit të kohës dhe ardhes së dytë të, dyt të Zotit. Dhe më konkretisht, edhe kjo së mundi e re që u faj që i njënë murtajës, para një së mundi epidemike, pa tjetër që është një shenjë apokaliptike, është një shenjë globale që po nga të regonë se po përmbushen të fjalet që tha zotë. Dhe në varë mund të të lezojmë, por gjitha këto janë fillimi i dhimbjive. Shikoni se zotë i thotë të gjitha këto nuk janë fundi, por kur ju të shikoni këto kanë filluar dhimbjet. Pra, duke parë, To shenja që si shtamë në kohën e sot janë shumë të dukshme, të prekshme, pa tjetër që duhet mendojmë se ka filluar dhimbja ose fillimi i dhimbjes. Pra, ashtu si ku një grua kërkon të linjë një fmi, pa tjetër që ndjen dhimbje dhe këto dhimbje rriten dhe në kurmin që ajo pasaj linjë dhe fmin, kështu do jetë. Pra, gjithmonë këto shënja do intensifikohen, këto vështisi do të zhvillohen dhe këto shtojnë dhimbje dhe vuajtet njerëzit dhe në momentin e ardhës e dytë të krishtit. Në atë moment, pastaj të kështerët do të shirohen nga të gjitha këto pësime dhe vojtje. Sepse as nuk do të mendojmë që Zotin në ka përjashtuar ne të kështerët nga vojtje, por a i në ka dhe në premtim që unë do t'ja fëqit t'i te kaloni këto vojtje, t'i përbaloni këto vojtje. Prandaj, edhe në kohën e sotme, ka të kështerët të cilët janë prekur nga këto probleme, nga luftrat, janë prekur nga tërmetet, janë prekur nga problemet sociale, por edhe nga smundja, si është edhe smundja e tanishme. Kjo nuk uh, duhet nga skandalisi, sepse Zoti vetë tha, në bot do të keni shtrëngim, po me një zemër, unë e kam mundur bot. Dhe në vargun nëndet zojmë, atër do t'ju dërzojnë juve për shtrëngim, e do t'ju vrasin dhe do t'ju kenë mëri gjithë kombet për emri tim. Zoti Krisht flet për një tjetë shenjë për përndikjen kunder të kështerve. Kjo përndike filloj që nga koha apostolike, kemi me martirizimin e shën Stefanit, martizimin apostu dhe Covid, pastaj kemi me martizimin apostuive të të kryshterve gjatë gjithë këtyre shekuve dhe deri më sot për sëri kemi një përndjekje ndaj të kryshterve. Kjo përndjekje nuk do të përshoj dhe në fund, por në fund do të intensifikohet. Pra do tjetë një përndjekje globale, do t'ju kemë mërit të gjithë kompet për emrin tim. Pra ndaj të dashur më kryshtin, mos u skandalisni ku shikoni një armisi të pa logik ndaj kishës, ndaj popullit përëndis, ndaj të kryshterve. Kjo vjen sepse njerëzit e botës, të cilët gjithnje më tepër do shkojnë drejt të keqes, kundër përëndis, do pashkojnë me demonët, pa tjetë që ata duke pasur këte energi negative brënda tyre, do të sulmojnë ne të kryshterët. Pra ndaj, mos skandalisni dhe duhet jemi të ndërgjeshëm se kisha do përndiqen dhe në fund dhe të kryshterët do përndiqen dhe në fund. Dhe po të ledzojmë edhe të ekl Diri kur o zotri i shenë dhe i vërtet nuk gjukon dhe nuk me harkë për gjakun ton nga ta që banojnë bëdhe, dhe se cilit ju dha petë të bardë e ju thanë që të preeshin ende për pako dhe sa të plëtsot numri dhe i bashkë shërbëtorëve tyre dhe i vlecët tyre që duhet të vriteshin posi ata. Prandaj, të dashu më krishtin, duhet dim se martirizimi krishtereve, si shtash, do jetë deri në fund, dhe deri në fund do të ketë martir të krishtere. Madi, martir të fundit do të jenë njësoj si të parët, por edhe më të mëdhenjë se ata sepse do përballen direkt me djallin dhe me antikrishtin e tij. Dhe në vargu 10 na thuhet edhe atë do të shumë veta dhe do të rrethojnë njëri tjetrin dhe do të kenë mori njëri Në këtë varg Zoti Krisht na thotë që do vi koha që e keqja do edhe të hyjë edhe tek të krishterët. Pra, shumë veta do të skandalizohen. Nga presioni i madh që do ketë kisha populli i Perëndis, jo të gjithë do të qëndrojnë. Patjetër që do ketë dhe ata që do të rrethojnë. Madje thot Zoti do jenë shumë ata që do të besimin. Pra do njësohen me botën. Dhe këta të krishterë hipokrit që njësohen me botën, patjetër që do ngrihen kundër vëllezërve tyre të krishterë. Kështu që nuk do skandalizohemi ku shikojmë edhe një përndjekje edhe brenda të krishterëve. Kjo ka ndodhur gjatë gjithë historisë së kishës. E kemi me shenjtor shumë të mëdhenj të kish, të cilët janë përndjekur dhe nga vetë institucioni ose nga njerëz të cilët i kanë pasur mëri. Kemi rastin e shënë kemi rasin e shënë nektarit, e shumë të tjerë, prandaj të dashu më krishtin, edhe kjo, ku shikojmë një konflikt të brëndshëm i disë krishterve, i disë krishterve besimtar dhe krishterve hipokrit, pa tjetër dhe kjo është një nga shenjat që po afronë koa e fundit. Dhe në vargu një mdjetë ledzojmë dhe shumë profetarem do të ngrinë dhe do të ngrinë shumë veta. Tu zotin aflet për një tjetër shenjë, pra do ngrinë profetarem. Profetarem janë ata njërës që jo thonë të ardhmen dhe kjo nuk realizohet, por dhe janë ata të cilët japin mësime të gabuara të shtrëmburuara. Pra janë heretik. Këta profeta këta heretik u shfaqin që nga koha apostëve, ashtu siç thotë Dëshon Joani apostull ungjillor, dolën nga ne, po nuk ishin tanët, por këta shtohen ose do intensifikohet liksia e tyre në fundin e kohëve. Pra do kemi shumë profeta shumë herezi. Dhe fatkesish kjo do ndikoj dhe të kështerët, sepse thot zotit dhe do të gënjen shumë veta. Prandaj bëni kujdes të dashur me Krishtin, duhet të qëndrojmë në besimin e krishterë orthodoks, nuk duhet të vejojmë as majtas, as djatas, sepse shumë profetë rrem janë shfaqur dhe po mashtrojnë shumë njerëz duke e keq interpretuar fjalën e Zotit dhe duke na devijuar nga mësimi i Kishës Apostolike Ortodokse dhe nga jeta e saj misterore. Dhe në vargun 12 na thuhet edhe pasi të shumohet palishmëria, dashuria të shumtëve do të ftohet. Pra Zoti thotë që të shumohet palishmëria. Njerëzit në kohrat e fundit do jetë të palishëm, si nga ana e ligjit të Zotit, por dhe nga na e ligjit njerëzor. Pra njerëzit do kenë një tendencë për anarshi. Dhe duke u shtuar palishmëria, duke bërë keq, do të ftohet dashuria. Pra dashuria është e lidhur me ligjin, dashuria është e lidhur me të vërtetën. Nuk mund të kemi dashuri pa të vërtetë, sepse kjo është abuzim, por dhe e të vërtetë pa dashuri nuk mund të kemi se kjo është dhunë. Prandaj, sot flitet shumë për dashurin. Dashuri, dashuri, dashuri në dëmjet njerëzve, dashuri në dëmjet fetarve, dashuri në dëmjet popujve, por në qovë se mungon i vërteti, e vërteta që është Isu Krishti, pa tjetë nuk mund kemi dashuri. Prandaj, ndaj, du të kemi kujdes, sepse sot abuzot shumë me dashurin dhe dashuria si shtash është e lidhur me të vërtetën. Dhe e vërteta nuk është tjesht një nocion filozofik, e vërtet është një person dhe ky është Isu Krishti, Zoti dhe Shpëtimtari ynë, i cili gjendet në kishën e tij katolike, apostolike, ortodokse, që është trupi ti dhe a i ti tij dhe ai është kreu i tij. Dhe në vargun 13 na thuhet, po kush do duroj deri në fund, ky do të shpëtoj. Pra Zoti i thot apostujve gjithë krishterëve se jeni përpara një sfide, që do të thotë shpëtimi juaj nuk varet vetëm nga Perëndia, por varet edhe nga ju. Pra, shpëtimi është një sinergji ndërmjet Zotit dhe njeriu. Kështu që na duhet të ne të përballemi me gjitha këto sfida që do na vinë dhe do intensifikohen gjithnjë e më shumë në fund dhe duhet kemi durim. Fjala durim nuk do thotë që thjesht të durojmë disa vuajtje, sepse njeriu nuk shpëton nga durimi, njeriu shpëton nga besimi, por duhet kemi durim në besim, pra të durojmë deri në fund, të presim ardhin e shpëtimtarit. Mos të uh, dobsohemi, mos të ligjtohemi, mos të devijojmë po të qëndrojmë deri në fund, edhe në qoftë se na kërkohet një fund martirik, sepse vetëm ata që do durojnë deri në fund sipas besimit, sipas besimit ton të krishterë ortodoks, vetëm ata do të shpëtojnë. Dëgjuat komentin e ungjillit sipas Mateut.